kemi piramidale që përfshin gjithë buxhetin e shtetit. Të tillë quhen nënkryetaria e Komisionit të Ekonomisë Jorida Tabaku, praktikën e qeverisë, atë të partneritetit publik-privat, që sipas saj po zhyt vendin në një borx të paralajmëruar si nga opozita, ashtu edhe nga Fondi Monetar Ndërkombëtar. Sot Shqipëria ka një borx publik 71% të prodhimit të brendshëm bruto, ndërsa vetëm kontratat mes partneritetit publik-privat, të dhëna deri më tani, përbëjnë 12% të prodhimit të brendshëm bruto. Për këtë, Tabaku kujton kur gjatë miratimit të buxhetit të vitit të shkuar, propozoi një amendament të ligjit për buxhetin 2018 për të ndaluar rritjen e borxhit, si dhe për problematikat e projektit 1 miliard euro. Amendamenti kërkon të njohjen si borx publik të shtetit të parave që do të paguhen çdo vit për kontratat e partneritetit publik-privat. Thirrje kjo e ardhur edhe nga Fondi Monetar Ndërkombëtar. Një vit më parë e paralajmëruan, por ato vazhduan me kokëforcinë e tyre, duke ndërmarrë këtë nismë me pasojat të frikshme për ekonominë shqiptare, pasi u dhuron kontrata disa milion euro në xhepat e koncesionarëve oligark dhe më pas në xhepat e qeveritarëve të lidhur me to, nis një gjoja reform për të rritur taksat për qytetarët, duke shtuar varfërinë dhe duke e prodhuar më shumë pa barazi. Ballona e borxhit tashmë është kokposht, shkruan Tabaku, sipas së cilës vitin tjetër borxhi pritet të shkojë më shumë se 83% e prodhimit të brendshëm bruto, ndërsa taksat janë rritur me më shumë se 5 miliard dollarë.